Më kanë çu lloj lloj screeni mesazhi se numrin tim e ka dreqi shejtani. Kishte qenë policia sot ke ngjarja. Ka qenë, ha? Po. Më kishin çu gjithë screenat, kishin qenë sot tani. I kanë marrë kamerat gjanat? S'di gjo, kishte qenë kush o rraf, qa u bo, qa s'u bo. Për zotin e madh. Mu mas më shkruni mu këtu, mu ju të më bë presione, se sa presione, unë, o pilla motra, unë jam me kartele ju qifsha rëp, mas më bëni presion si ju qiva motra me gjithë komente. O pilla motra. Skandale, skandale. Të femrat s'u pa najherë në histori, në histori nuk u ka pa najherë. Për zotin. Si bo si i keq, thot njoni. Hajde provoje ti pidh motre, që thua hajde bo si i keq, hajde i herë provoje. Zot na ruaj. Qia motrën pidhë, bu qa është u bo kështu edhe në për TikTok edhe që ja ro vesh tu u sha, vesh tu u bo edhe. Nanë motër, s'kam një zanat tjetër, të kisha ik. S'kam një zanat tjetër, ja qifsha rëp në pidhë edhe. S'kam një zanat tjetër, të kisha ik nga ky aplikacion pidhë motrë edhe. Ama në njerëz jam me rëp shtëpie, s'di ça të bëj në i punë, ja qifsha rëp. Verem na kam bo këtë bukën, verem. Qa të kisha bërë, ja qifsha rëp, nuk i du mër as to lek, as famë, o ja qifsha rëp. Verem. Na i kanë si, o na i kanë sjell shpirtin këtu, nuk po gëzojmë as i gjë, or, ja qifsha rëp. S'po gëzojmë as lek, as familje, as Shia motrën, vetëm energji negative, vetëm Për zotin. Ikni ju ere negativa që vini të bëgu, ikni ju qifsha motrat në pjellë. Ikni ju qifsha rëp, kalamaja pidh ropsha. Se kalamaja janë këta që vinë shajnë këtu, gjithë kalamaja. Ju qifsha mamat në pjellë. Ju qifsha rëp në pjellë. Spiun, unë jo spiun bohem. Unë ja qi rëp për familjen time edhe mbyth isha qi. A ngjon, o të qifsha motrën në goj. Ti që më thu mu spiun. Për familjen time edhe mbyth isha qi. A ngjon, të qifsha motrën. O zot. Na kanë të merr. Mi që e pranon. Po, për fëmin ti, po nuk jam nga këta ropqimat unë që pjedhin e lejnë rrugëve, o të qifsha rop në pjell. Kalamajt e mi e familja ime është e shenjtë për mu, o të qifsha rop në goj. Nuk jam nga këta unë që pjedh e lësho rrugëve, o të qifsha rop. Ju që s'doni fëmijët e ju, jo ju qifsha motrat, që pillni e lini rrugëve, s'jam nga këta unë. O rëpqima, po mblidhni këta kopila tu që keni. O ju qifsha rëp. O racë kurvash. O racë e digjenerume. Mblidhni kalamajt, ju qifsha rëp. Tusha. Pidha motra, ju kalon mami në rrugë edhe babi. Se rrugë karin mami babi për kalamajt. Qiqi rëp, thot. O ju qifsha rëp, familja ime është e shenjtë. Unë ja qi rëp për familjen time. Jo mbyth isha qi për familjen, po dhe i kisha qi dhe rëp vetës. Na ngjon, qifsha motrën pjell. Komentus pidh. Ika Suada mos u merr më me sharje, me gjona, në Gjoko Zakun, le edhe atë. A kupton? Kam shaj njeri kot të thash, kam bërë djalin tim, talte djalin e shajta. Vetëm A për ja ke shajt djalin. motrën atit? E, motrën atit, e Po ke ja shajt. kam shajt të fytyrë, ja kam shajt re, se më ka tall fëmin tim, ma talli Një më ke ti shaj shkolla. atë, s'kisha pse me ja shajt motrën I atit. kam thënë, po këtë shaj, se dhimë se të vetja atit, këtë i shaj. Po tani po ja ti tani ke bëhet dhe ajo ka drejt me të ardhur ty se ti e ke shajt, a kupton, me emër, mbi emër, vetë Kontrolloj personalisht. vllajin si e ka ajo, më fal. S'ka faj ajo, fajin e ka ai. Po vllajin si e ka vllajin? Si e ka vllajin? Më dhim sot fëmija mua. Ju që më thoni spiun, ja u qifsha motrën se s'kam spiun, unë e një deri më sot, o ju qifsha rrop në pjell. Për spiun, ju qifsha motrat. Pastaj, me më ndodh gjë, për shembull, në familje time ja u thash, Ça nuk kisha bo për familjen time, ja kisha qi rob dhe vetës. Plum n'goj. Paska ik pini o vllajtët. Po jo mik pini me në një që më thot tu në i gjërë. I këtjerë qifsha motra me këtë koment, se s'ka pjellë motra me pa gush grun time në sy, o qifsha rëp. Grun time, s'ka punë njeri, o ju qifsha motrat, se ja qi familjen kushdo qoftë ai. Ja mër të vi këtu në allia se kanë grun time, për dit. Të vinë ta kapin në një. Përpara u lavdronte. Ah, sa do gëzoni, ça do ju tregoj sot, e ça do ju bëj sot, keni për ta pa. Pastaj kur e parë që gjithë Shqipëria po e shante, po e degjeneronte, jo, unë s'kam lidhje, unë s'kam lidhje, kanë rraf në emër tim, unë nuk i njoh. Përpara u lavdronte, tu publiku video, tu më degjeneru mu. Është turp, është llum. I lej vetëm Zotit, s'kam ça të bëj. Unë nuk kam fuqi, unë e kam thonë, nuk kam fuqi. Lej Zotin në këtë ditë të shenjtë. Aq. Spioni, o ju qifsha rëp. Me juve, edhe ju qifsha rëp të gjithëve juve që më shkruni spion, se deri më sot s'ja kam qi rëp në njonit me spionu. Po, di, po disa e, e meritojnë, jo me i spionu, po me i qi dhe rëp. Sa për informacion. Jo me i spionu. Se me i spionu, O vllai, ti që shkrujte ka dash, o vllai, ka dash, po. Kujt i thu? Gjëna rëp të motra. Po daku, kanë o suada, kanë gjetë ty rëp të motra dhe marovi filmi, thash. Kanë gjetë mu, e kanë gjetë mu, normal. O ju që më thoni spiun, o ju qifsha rëp në pjellë. Për në njoni që e meriton, jo me u bo spiun, po me ja qi dhe rëp mrapa në pjellë, mrapa spiunimit, me i qi dhe rëp. Që një të thani jërë, burrnia mahet me burra, burra, burrnia mahet me burra. Shteti jon, kesh frikë me ikë, Besa, kesh frikë me ikë Shqipëri, ke shteti im, kam frikë me ikë Shqipëri. Ku këtu kemi është shtet, arrit? këtu s'ka shtet o shoku, këtu është, Ku këtu kena ka shtet. arrit? Po ku, e, ti kujto se ka shtet këtu? Këtu, a, a di kur vjen shteti? A kupton? Shteti këtu vjen kur ti jesh fut te varrezat. Kur të kesh vdek vjen shteti këtu. Ku ka shtet këtu? ere? A e interesi ti? Ku ka shtet këtu? Po të ketë shtet këtu, shteti do i qinte rob këtyne që shajnë të parin. A kupton? Edhe mu. Edhe mu. Po ka sha vlla, ka shajt dhe kjo zemra vllajt, po e kanë shajt e burra, edhe këtë, po, se shi, qa me një, rripet kjo, po, që ja, ra. Më vdek denaro, qa do të më kish bo kjo lloj personi, kur si kisha bo gjë. O vaj tjerë, qa me i bo. Spiun, o ju qifsha motrën, o më më thoni spiun, o pidha motrën, unë spiune, ju qifsha rëp në pidh, për njerëz që jo spiun bohem, Për në një që më cënon familjen e kështu, or edhe or për familjen time bëhem edhe bythshirë, jo spion. Ça s'ku qi spiun, spiuni është buk me djath. Ça spiuni, ere? Spiuni është ti fusi buk me djath, që po thoni ju? Spion the. Unë po them qi e mbyll për familjen time i qi rap, ju thoni spion. Rrota kari. Spioni, spioni e qi rap. Spion, për pidh ropsha spion bëhem unë, i qi motrën pidh. Kush është? Kush është pidhropsh? Unë jam spion o bish. Jam spioni pidhropshave. Kupton? Ma kari muzë më thot dikur spion. O për familjen time i qirë në pidh, jo spion bëhem, po edhe mbyll isha qi. Rrota kari. Burrnin e maj me burra unë, a kupton? Edhe karakterin, e maj me çuna tamam, me njerëz tamam, s'majt burrnia me vari karsa. Mirë që e prano, thot njoni. A do me të fut në i të shame ty e bishe se? Po i vjeke anës. Se s'du me shamo, se doja me e nis 2026-ën pa shari, po vari karin, po shaj edhe këto 3-4 ditë që kanë ngel, që ja rëp. Edhe i bëj thirrje Edi Ramës, shtetit shqiptar, që të hapi në i ligj për këtë TikTokun edhe, se janë, kanë për të vrarë rob më dha. Po, po, po. O shteti shqiptar, Ai, o më bas. ministri, o ministria, hapni një ligj për këto sharje, të vlla. Hapni o dha se është u bë puna keqër. Hapni një ligj për këto sharjet. Edhe unë po shava si kozak në burg, o vlla. Ç'jeni tu bë, më Si me dha koka të hajnë, po ç'jeni tu thënë? Po ike të Suada, pse s'rri në Dubai, po? Që në banë kam fëmijë tu, që Dubai? Po do kem frikë me jetu unë, pse mos kam vranë një unë? Ore mi ishin këta, o çuna. Të gjë belaja me këtë TikTok, të gjë belaja. Të gjë belaja. As nuk i kam përllë, ikni ju ore, ju shifsha rë. Po nuk ka pjellë motra me e kap grun time, o shok, se ja qi familjen pjellë kushdo qoftë ai, ja qi babën live. A kupton, ta provojmë, këtu në Allia se ka grun time, të vi ndonjoni. Hajde, këtu në Allia se ka. Të vi kush doj, kujt i çohet kari, të vi ndonjoni. Që menon se na bën dëm. Këtu na ka. Në Allia se jena ne, nuk fshifna. Hajde, këtu jena rë. Po s'ka pjellë motre më, nuk ka, nuk ka lind ai motër qim, ala. Kush ka, nuk ka, nuk ka, nuk, nuk ekziston ajo gjë, a kupton te mu. Më vdek Denaro, ja qi babin live. Mu qifshin rëp, nëse s'ja qi babin live. Qofsha mo rëp qimi djalë, nëse nuk ja qi babin live. Më vdek motra. Babin ose nonën. Për përdhonim do bi mren, a kupton? Për përdhonim. Ja qi motrën pjell. Më vdek çuni, të vi ta provoj ndonjoni ta preki grun time. Ditë për Alliasit, për ditë kam dalë. Te dyqani i rrobave kam qenë sot, gjithë ditën. Nuk do kap grun time, s'ka, s'ka pjell motra, o shoku. Do kapin grun time dikush, gruja ime s'merret me këto gjona. Ça boj unë, jam unë. A kupton? Po me më prek mu kush një femër në shpi, po më vdek ta e motër, jo femër t'jetë. Po me rëp shpije, kalamaj vjeç t'jetë s'ma ha kari fare, rëp të shpis. A, ja, hajde bujrëm këtu te mu. I pres unë me krah hap, të vinë knej. Të vinë knej herë. Se kanë gjetë këtë pa krah, të vinë herë knej ta shofim ça bojnë. Hajde provojnë mu herë. Më sha, më vdek motra. Më vdekshin rëp. Më vdek ta e motra, a zot i madh. Unë jam njeri me fise, me tarafe, me njerëz që ja rëp dhe nuk jam njeri varri karin, apo më shifni mu këtu në TikTok që jemi bërë legena TikToku këtu, edhe jemi... O Suada, ti ki pak të flas vetëm. Ta rujt zoti, ta rujt zoti kalamajt e ik mos u mërzit. Të kozak, edhe ty. Ti jeni po. mirë. Rrafsh, rrafsh, ciao. Ciao. Hajde, mos u mërzit, hajde. Ciao, ciao. Ah, më njerëz të mirë. Ah, më njerëz të mirë. Ah, më njerëz të mirë. Kam shumë dhimbje. Nuk di ça të bëj. Hongre çik bukë se kisha 24 orë pa hongër. Po më dhem shumë, shumë qafa tani shumë, shumë. Më dhem qafa, mezi e rrotullis. Më dhem koka shumë. Më dhem shumë. Më dhem shumë më njerëz. Më dhem shumë. Vetëm llafe të mi.